Ata janë e ardhmja e basketbolit dursak. Pasioni dhe vullneti tyre nuk njeh kufi. Është skuadra e basketbolit të territorëve e ekipit e Utah, aktualisht kryesuese e grupit dhe pretendente absolute për të ngjitur në elitën e basketbolit shqiptar. Vendimi arbitrar për largimin e trajnerit Bekim Abrazhda, i shoqëruar me urdhrin që ai të mos e stërvisë më ekipin në pallatin e sportit Ramazan Njala, nuk ja ka zbehur as pak dëshirën për të stërvitur këtij grupi të mrekullueshëm me një moshë mesatare 21 vjeç. Ndoshta ata kanë humbur përkohësisht terrenin e duhur dhe infrastrukturën sportive, teksa janë të detyruar të stërviten nëpër kalçeto, por kanë fituar ato që në sport është më e rëndësishmja se kushdo tjetër, forcën e grupit. Bekim, a ka ndonjë faturë financiare që u stërvitni në zona ku infrastruktura nuk është e përshtatshme për basketbol? Normalisht ka, sepse ky është një ambient edhe është privat. Normalisht ne paguajmë fjalë dhe tarifa është 2000 lekë të reja për grupin që bëjmë stërvitje për një orë. Kjo është sa mos më lënë ndjenjë për stërvitje, dhe na kushton edhe më tepër, domethënë në vazhdimsinë e kampionatit, sepse ngarkesën duhet ta kishim dhënë në mënyrë tjetër dhe jo kështu. Megjithatë, për ta mbajtur grupin vazhdimisht bashkuar dhe pas stërvitje, ne kemi gjetur këto kushte për të vazhduar stërvitjen. Si ka vijuar procesi stërvitor në këtë ditë? Në këtë ditë jemi përkushtuar më tepër tek përgatitja fizike, që edhe ta mbajmë në konstante, dhe jemi mangut tek përgatitja teknike dhe taktike. Megjithatë, shpresojmë, sepse e drejta do të dali, vonon pak, po jam i bindur që do të dali, sepse këto të ashtu quajturit specialistë të basketbollit në Durrës janë shprehur që këta djem nuk mund të nxjerrin dot Durrësin në kategorinë e parë. Në fillim të kampionatit gjithmonë kam pasur kërkesa nga lojtarë, domethënë që të vinë të afrohen në ekip, por gjithmonë kam ngulur në grupin e çunave nga Durrësi, sepse ekipi ka emrin Teuta Durrës, jo Teuta Tiranë apo një qytet tjetër. Kështu që ne do të përballemi me këtë presion deri në fund. Veç Kalçetos jeni stërvitur edhe në breg të detit apo jo? Ne jemi stërvitur në breg detit, ne do të vazhdojmë në breg detit, por kushtet atmosferike nuk na e kanë lejuar dhe kemi gjetur një mënyrë tjetër për të vazhduar stërvitjen. Kapiteni më tha që atë që kemi fituar është shumë rëndësishme, është uniteti i grupit. Sa ndikon kjo edhe tek pjesa e mbetur e garës për të provuar tek më të mirët e kampionatit të Shqipërisë? Kjo është diçka, grupi është gjoja më e rëndësishme. 50% që është stërvishmëria, por harmonia dhe grupi në skuadër është 50% që tjetër. Çfarë ndjen në këto momente, Bekim, kur dyert e pallatit të sportit Ramazan Njala janë të mbyllura dhe ju stërviteni tek një mjedis privat? Kjo është një diçka që duhet ardhur keq. Domethënë disa njerëz që mendojnë që po ndihmojnë këtë sport në Durrës, thjesht po e pengojnë, po i vënë shkopit në rrota dhe mua më vjen me të vërtetë shumë keq që kemi kaq ditë që ne nuk i afrohemi pallatit të sportit. Pallati i sportit nuk është atyre që kanë ulur, që janë ulur në atë karrige sot. Pallati i sportit është i këtyre djemve. Edhe e sportit qytetit. Ka patur një fushat të gjerë mediatike, por edhe në rrjetet sociale në mbështetje tuajin personal dhe në mbështetje të skuadrës. Me Silve ka qenë edhe Ermal Kuqo, basketbollist shqiptar që ka luetur në nivelet më të larta të mundshme. Si u bën të ndiheni teksa keni këtë suport? Kjo është një diçka që më kënaq jashtëmase, sepse këto komente dhe këto statuse që postohen në rrjetet sociale i kanë lexuar jo vetëm djem të ekipit, por i kanë lexuar edhe shumë specialist, qoftë të mediave, qoftë edhe të sportit në Shqipëri. Ndër këto do të më dhënë, siç e përmendët edhe ju, ishte edhe Ermal Kuqë, një nga sportistët që ne krenohemi për sportin që kemi në përbot, por ka edhe disa specialist të tjerë shumë të mirë, siç është Afrim Bilali, siç është Arkan Karaj, Henri Moja, Roland Avrami, etj. Çfarë mund të japin basketbollit dursak dhe atij shqiptar këta djem? Këta do të japin gjithçka, sepse këta e provuan që mund të japin diçka sportit të shqiptar dhe dursak. Në fazë të parë këta dalin në vend parë dhe siç ta thash edhe më lart në fjalë, këta specialistë të shoqërit të basketbollit të Durrësit nuk kanë besim të këta djem, të djersa këtyre djemve. Cila do të jetë strategjia e kësaj skuadre fituese dhe trajnerit Abrazhda? Strategjia është ajo që ne kemi nisur prej fillimit dhe do të shkojmë kësaj kauze deri në fund. Në këtë ditë të ftohta janari, kjo skuadër basketbolli po stërvitet sa mundet, në mënyrë që të mos cënohet forma e mrekullueshme sportive e trashëguar nga mbyllja e fazës së parë të kampionatit. Është padyshim një shembull unikal në historinë e sportit shqiptar, forca e grupit të këtyre djemve.
të cilët çdo mëngjes zgjohen me ëndrrën e të luajturit basketbol. Ata të gjithë përmes vullnetit për të stërvitur në një kalçeto, kanë dëshmuar se din të bëjnë një kosh me vlerë 3 pikëshe, edhe kur koshat mungojnë, pasi në vend të tyre gjenden portat e mini futbollit. A është ftohtë për të stërvitur jashtë? Është ftohtë, shifni një dhe kohë nuk është e qëndrueshme. Biles nga moti kena vazhdua dhe stërvitje në kalçeto, sepse kena pas bërë bregu detit, po kushat në smërike nuk nga ngallon ta bëjmë të breg detit, po prap kena gjetë kushtet për të kryuar stërvitjen. Mundohena që të arrujmë këtë ritëm që na ndërprej nga fazë përgjitore, jo në palatë sportit më, po si që shqivni nga qelo, që të shunat në qovë se kjo kaos do të marrë fund së shpeti dhe të vazhëm kampionatin, tjenë gatshëm që të përbëllojnë në fazën e dytë, mos bi nga rendimenti stërvitjes që kishë nisur, dhe të jena prapë të dinë si që kena njësë, të jërujmë ato pozicionit që kena kampionat, që jam i bindur që do të jërujmë. Dhe dhe jësim akoma më mirë nga situata që në ndolli, për këto quna kam shumë besim që do kenë në moralin akoma më ngritur. Çfarë ka humbur dhe çfarë ka fituar gjatë këtyre ditve të vështira për basketbolin Tursak skuadra? Nuk kena humbur asgjë, thjesht kena fitu më shumë unitet, na bërë më të fort. A do të përkthehet kjo edhe forcë në fushën e lojës? Jam shumë i bindur që kjo do përkthehet në forcë në fushën e lojës, edhe madje do jetë një rezultat më i mirë se në fazën e parë që kena pas kampionat. Do jetë një fuqi më tepër për të djem dursi që të tregojnë se kush janë në të vërtetë. Nëse kjo skuadër ngjitet në elitën e basketbollit shqiptar, a ekzistojnë ngjasat që ekipi të marr pjesë në Kupat e Evropës? Mosha është premton shumë, janë shumë djemë të ri. Do ecin akoma shumë se do fitojnë akoma shumë eksperiencë me rritjen e moshës, jena një ekip i ri, mosha mesatare e ekipit është 21 vjeç. Në hypim në superiore, kjo është e rëndësishme. Dhe t'japim edhe një prezencë shumë mirë në superiore, mundësia shumë e mirë që to djemë t'japim në superiore se është goxha grupi bugur, goxha grupi që prëntonë. Kjo fakt që ditë pëse duhet kena ne bderi nga qytetet tjera, kur ne kena i grup ka që mërgullushëm me quna Tursak, që i ka munguar për ka që vite qytetit Tursit, shqyqyrë që më në fund ardhi dhe kjo situatë që të ketë një grupë bukur dhe durësin basketbol, po me moment shumë bukur në të tila situata dhe e prishim për momentin këtë situatë, që na pengojnë, të thash edhe jere, dhe jetë forës shumë, të jo diabe më shumë forës ekipit, të regojnë fushë se kush janë ato. Në sinkron të plot me trajnerin dhe zëvëndës trajnerin janë edhe lojtarët, ata të cilët janë të gatshëm të japin gjithë shka për të lartësuar basketbolin Tursak. Ilmine, cilësine kapitenit skuadrës, që mund të thoni, si po stërvitet aktualisht skuadrë e basketbolit? Ne po vazhdojmë trim akoma grup dhe po stërvitim në rëkambe të kalçetës, për në majtë trupin form, jena duke bo vrapë në plajsh, ushtrime speciale, që më stambi përgatitja fizike, që në qasin në qast përgatitjena që në qofë se mund marëm pjesë kampionat, mas tjena pa rezultatë. A ju vjen keq që nuk ju lejohet të stërvitni tek Pallati i Sportit Ramazan Njala? Patjetër se sportin e kanë në gjak. Duke na ndaluar që mos morim pjesë, është shumë e dhimbshme për ne. Ju aktualisht po stërviteni nëpër komplekse sportive jo shumë të përshtatshme për basketbol. A mendoni se mund të humbë skuadra formën sportive pas një starti mjaftë mirë duke marrë klasifikimin apo jo? Po atjetër që mund të humët, po ne besojmë se e fitojmë prapë. Fakti që të stërvitën në Pallatë Sportit, kur e ke diçka pasion, jep rezultat akoma më të mira dhe të stërvitësh për pak kohë. Aktualisht, si ka proceduar ngarkesa stërvitore? Ku jeni stërvitur në këto kohë? Në plazhë dhe që kena vazhdu këtu në kalçetë, duke marrin që me ushtrimet e kamve, për përgatitje fizike. Po fryme e grupit, fryme e skuadrës, cilë është? Që gjithë dërim bashkë, si që kemi njësë në fillim kampionatit, dhe të shi zdo këtë asë i përqarë e zjo. Po trajneri, apo zëmës trajneri, qëfar ju kanë thënë ndërko? Si që jena me qunat grupë, është u janë dhe do mene.
i mbështesim çdo pikë. Ka patur një fushat të gjerë sensibilizimi pro jush. Janë pronunsuar basketbolistë të njohur, ndër të cilët dhe Ermal Kuqa. Si u ka bërë të ndjeni ky solidaritet? Sepse ne jesim me drejtën tonë. Kur jesim me drejtë, kemi mbështetje të gjithë. Gjithmonë e drejta del në pallë. Dhe falë drejtës që ne hecim, kena ndrinë ndjek një rrugë shumë drejtë. Dhe kjo është e cila që na ka bën ndjena superior. Dhe për na e rezultatet që jena vend parë, për kësa të bëhet. Jo që koni vetë është një jim dyke lujtë futbol, gjo anormale për ekipe basketbol që është vini në parë, dhe që pretendon që të shkojnë në kategorinë e parë, shive ku jemi, gjithë si ekipë vendosim, dhe jim fund. Të stërvitesh në përterene sportive ju të përshtatshme është e vështirë, por asë një herë e pa mundur. Sporti, i cili tifozve u duket mjaft i bukur nga shkallët, është mbi të gjitha mishërimi një sakrificë të madhe, madje jo vetëm i lojtarëve, por edhe i familjeve të tyre, të cilat bëjnë maksimumin që këtyre lojtarëve të talentuar të mos mungojë asgjë. Ata po japin dinjitetin e munguar sportiv qytetit të Durrësit. Ata po i mbushin plot me tifoz sallat sportive. Ata po rikthejnë shpresën se sporti në këtë qytet bëhet. Tashmë është koha që përgjegjësit e sporteve në bashki apo në klub të vlerësojnë për kushtimin e tyre të rrallë dhe dashurinë që ata tregojnë për fanellën e mrekullueshme të këtij qyteti, që mban emrin e mbretëreshës krenare Teuta.